Vjeshta ka trokitur zyrtarisht rreshjet e saj dhe motin e paqëndrueshëm. Ndërkohë, kjo situatë meteorologjike do të vazhdojë nga sot dhe deri në fund të muajit shtator. Vendi do të përfshihet nga kthjellimet dhe brandësira, të cilat do të jenë të fokusuara më shumë në pjesën veriore. Në orët e mesditës dhe pasdites në zonat të veri perëndimore do të ketë intensitet të lartë të rreshjeve të shiut. Parashikohet që gjatë mbrëmjes dhe natës brandësira të zhvillohen në të gjithë vendin, duke gjeneruar rreshje shiu. Instituti i Gjeoshkencave si edhe Shërbimi Meteorologjik Ushtarak parashikojnë se java e fundit e muajit shtator do të karakterizohet nga rreshje shiu, të cilat do të jenë me intensitet shumë të lartë në qarkun e Shkodrës dhe intensive deri në nivelin mesatar në qarqet Lezhë, Kukës, Dibër, Durrës, Tiranë, Elbasan, Fier, Berat, Vlorë dhe Gjirokastër. Sipas ujë rreshjeve, mund të ketë vërshime të shpejta të lumenjve të vegjël malor dhe rrëshqitje të dherave. Problemet mund të hasen edhe në zonat urbane, në këto qarqe, ku mund të shfaqen probleme me përmbytje të lokalizuara.